Të gjithatë që ne quajmë ëndrën amerikane, ajo as nuk e kishte imaginuar që do të fillonte me një video call. Çfarë ndodhi më pas? Do të na tregoj Fationa. Mirë se vjen. Mirë se të gjitha, këna që si shumë e mamë. Faleminderit. Jam vitur me juve dhe sot jam këtu. Mirë se vjen. Fationa, ti vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po? Po, unë vim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam lindur edhe jam rritur në një fshat të Korçës. Më pas jam martuar në Bilisht. Aktualisht jam 30 vjeç, jam mama e dy fëmijëve dhe bashkëshortja e Elvisit. Na trego pak si u njohem me bashkëshortin. So, me bashkëshortin neve jemi njohur me mblesëri. Një kushrira e burit tim erdhi në familja ime dhe i tha babit tim që duam që vajzën tuaj ta marrim nuse për kushririn tim. Edhe babi tim që ishte shumë fanatik, edhe i thot, po mirë, në regull, i thot, po unë do pyes njerë, do interesohe, fillovi pyeti edhe i fjeti mendja me thënë të drejten, plus Amerikë edhe tha, e di që mirë, tha, është rasti mirë. Pastaj vinë prap kushrira e burit edhe i thot që ha, si bare pyete, vendose gja, edhe i thot ai që po, vendosa, i thot, po që unë dua që çupën ta fejoj në fillim. Edhe i thon ata, po si ta fejosh në fillim, se ata nuk janë takuar me djalin, kështu që ne nuk mund të fejohen në qoftë se ata si janë takuar. Edhe në ato momente babi im thot që po, neve kështu e kemi traditën, unë nuk mund ta lejoj çupën që të filloj të flasë në për telefona në qoftë se nuk është fejuar. Edhe vin vjeri edhe i thot, dëgjoj, i thot, djali tim kërkon që ta shikoj çupën në fillim edhe pastaj janë të vendosim në qoftë se do fejohen, në qoftë se pëlqej njëri tjetrin apo jo. Edhe vem në një kushëriri ton, që kishin Skype ata, edhe fillojmë flasim neve në Skype me njëri tjetrin, edhe në ato momente, ishte bashkëshorti që më thotë mua, o, mund të ngrihesh pak në kem që të shikoj që sa e gjatë je, sa e dobët je. Edhe unë që filloj ngrihem më kem, edhe më dukshe sikur po bëja pasarel para Skype-it. Ty si do dukë në pamjen e parë? Som, në pamjen e parë mua më pëlqevi, me thënë të drejten. Po ti i pëlqeve atit? Për deri sa vendosi që të fejoheshim, besoj se po. Edhe në ato momente, vendosëm do me thënë që të benim fejesën. Erdi ai? Jo, bashkëshorti nuk u erdi. Po me ku u fejove ti? U fejova me vjerën, sa jo ma vuri unazën. Të vuri vjera unazën? Po, sa vjera më vuri unazën mua dhe ajo... Mos më thuaj që urë në gjunjë dhe... Jo, nuk arritën dërë në atë pikë që të ulesh në gjunjë, po thaj që në vend të djali do të vendosë unë unazën. Okej. E vendosëm unazën, si përfundim u fejuam, edhe më vonë. Jam kureshtar, ndërkohë visi shikonte me video nga Amerika këtë proces? Po, pa tjetër, shikonte çdo gjë. Vazhduam e mbaruam fejesën, vazhduam bisedat tona, deri në shtator. So, vazhduam flisnim me telefon me njëri tjetrin, e vazhduam johjen tonë, në shtator visi vendosë që të vijë në Shqipëri. Edhe më thotë mua... Kure pe në momentin e parë, si të dukë? Filluam flutrat në stomak. Me thënë të drejten me pëlqevi si djale dhe kur e pash që në kompjuter, po edhe kur e pash live. Ishte dhe është një djalim mrekullueshëm, jo se është bashkëshorti im. Gjithmonë është njëri që të kupton. Më trego pak, pas sa kosh shkove në Amerikë, nga ky takimi parë? Po visin dhe një dy javë me pushime, si mbaruam të gjitha letrat, këto gjëra cilibrimet që farben, edhe pastaj vendosi që t'i ikte prap në Amerikë. Ato dy javë ju la babi bashkë? Babi nuk donte që ne të rinim bashkë, mirë po visi i tha, dëgjoj i tha, ti në deshe që neve të fejoheshim pa që janë unë prezent, edhe unë t'a plëcova këtë dëshirë, i tha, tani unë dua që të rime Fationën, i tha, edhe ti duhet të ma plëcosh këtë dëshirë, i tha. Edhe babi tim që i thot, o, po nuk mund të rish me Fationën pa u martuar, edhe visi që i thot, po unë duhet ta njo Fationën, edhe pasta janë do t'a bejmë martesën kur të vi unë që ta marë për në Amerikë. Edhe babi tim thot, e po mirë, me qënë se është afati shkurtër, dy javor, hajde se po të linë që të shkosh. Nuk ndodhë gjë.
Që nga kjo periudhë dhe derisa unë vajta në Amerikë, ndenjëm larg njëri tjetrit pothuajse një vit e gjysëm. Ti me zi prisje? Të them të drejtën po, sepse tashi mendja ime nuk ishte më në Shqipëri, ishte për krahati. Më trego pak ti, di anglishten? Jo, unë kur kam vajtur në Amerikë nuk dija as anglisht, nuk dija as të ngisja makinën. Si të duk? Kur kam vajtur në fillim i kam thënë burit, po pse në këto kasollë ka dorim ne? Po pse kasollë? Po se jetesa andeja në është shumë ndryshe nga çfarë është këtu. Këtu shikon shtëpit që janë vila të mëdha, më the tash ka shumë hapësirë, kurse aty janë për shembull, buri jetonte me qira në fillim. Po, jetesa aty ishte shumë e vështirë, për se unë nuk isha as familjen, nuk u kisha as shoqërin, nuk di as makinën, nuk di as gjuhën, edhe në qoftë se nuk di makinën, edhe gjuhën në Amerikë e imbaruar. Edhe visi ka qenë në mbështetja dhe suporti im i madh. Ai u bë familja ime. Më falni. Pas gati 10 muajve që unë vajta në Amerikë, lind djalin, edhe aty janë fillovi prap një periudhë e vështirë për neve, sepse nuk u kishim as një njëri që të na ndihmonte. Unë që isha një pothuajse fëmijë i vogël, gati 20 vjet, edhe që kam një bebe në krah që pret nga mua që të rritet, edhe ai visi që ishte aty që më thoshte mua do t'ja dalim, siç ja dolëm në fillim, do t'ja dalim, gjithmonë ka qenë suportuesi tim më i madh. Edhe optimist. Po, pa tjetër, edhe optimist. Pasi djali u rrit edhe u bë gati 10 muajsh, unë vendosa që të filloja punë, pasi kisha marrë patentën, pasi kisha mësuar pak gjuhën, fillova një punë part-time. Edhe visi që ishte aty janë edhe që më thoshte mua që do t'ja dalim edhe këtë radhë. Kështu që kishte raste kur ikte në punë me 2 orë gjumë, po që ja dolëm. Dhe me këtë rast, thatë po bëjmë dhe një gocë. Me atë rast, bëjmë dhe gocë. Edhe unë që ndenja prapë në shpi, duhet të kujdesesha për fëmijët. Sa vjetë që janë sot? Sot, djali është, po thuaj se 9, vajza është 5 vjetë. Ti kesh me jenë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jeni akoma tek ajo kasollka? Jo, shiqur zotit kemi marrë shpinë tonë edhe është një vilë. Ta gëzoni. Faleminderit. Jetojmë në shtëpia jonë, pasi erdhi vjera aty në Amerikë, unë vendosa që të filloja punë. Dhe ti vendose të bësh dy punë. Po, unë vendosa të bëj dy punë. Dhe akoma i bën sot? Akoma dhe sot jam në të dyja punët edhe ka raste kur unë punoj gati 75 orë java deri në 80 orë. Për visi nuk është shumë i lumtur. Visi nuk është as pak i lumtur për arsye sepse ai do që unë që të mbaroj një shkollë. Ai më thot mua, Fationa, lere njërën punë edhe mbaroj shkollën, sepse ajo është më e rëndësishme. Neve këtu e kemi jetën, thot, për para. Mbaroj shkollën edhe pastaj ti mund të bësh sa punë të duash. Ndërkohë që edhe ti e ke ëndër. Edhe ajo është ëndra ime në sirtar, sepse baba im nuk ka dashur që unë të vija në shkollë të lartë. Edhe në shkollë të mesme si më ka lënë, kështu që shpresoj që ta realizoj dëshirën time që ta mbaroj shkollën. Ta uroj, me gjithë zemër. Faleminderit. Çfarë do t'i thuash visit sot? Do t'i them visit që jam shumë mirë njohëse, që ai është për krah meje. Dua ta falemderoj në rast të parë për të gjithë përkushtimin, për të gjithë suportin, edhe që është aty shtysa ime më e madhe që unë ta realizoj ëndrrën time në sirtar. Ndërkohë edhe dua do t'i premtoj që unë do ta lënj njërën nga punët edhe do filloj shkollën. E po mirë do, pas kemi momente të bukura dhe premtime që dikush do donte të dëgjonte në anën tjetër të murit, por më parë çojmë momentin kur i kemi çuar mesazhin dhe të marrim informacionin nëse ka ardhur apo jo. Po, patjetër. Elvi,
Luisi, djali të cilit do t'i përcjellim mesazhin tani, jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prej disa ditësh gjendet në Shqipëri dhe dim që aktualisht ndodhet në një kafene këtu në qytetin e Pogradecit. Pa humbur kohë, po shkoj më një herë për ta takuar. Përshëndetje, si jeni? Jam këtu për Elvisin. A mund të afroheni pak ju lutem? Për kush më gjen, s'kam mundsi. Unë jam Laura, vim nga Dela Shqiptare, nga rubrika ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Okej, do jesh ti, s'kam mundsi. Kam ardhur të them se në telefonin tuaj ka ardhur një mesazh. Okej. Ku e ka? Aleksi, më bë. E dashur Elvis, të dielën ju ftojmë në një program e Dela Shqiptare, ka një mesazh për ty, Arditi. Okej. Ai gjatë gjithë kohës ishte, jo nuk ka mundësi. Mos ka patur ndonjë shoqe para se të ikte? Base, le ta shikojmë. Le ta shikojmë çfarë do thotë. Pyesim Lorën, e kemi Visin sot apo jo? E kemi Ardit dhe me pa durim po pritet të mësoj se nga kush e ka këtë mesazh, Elvisi? Dita. Mirë se vjen. Se vjen, si jeni, se vjen, si ja kalon. Urdhëro, urdhëro. Ato lule për këjke? Këto lule i kam marrë për atë njeri që më ka ftuar, edhe besoj sa i meriton. Sepse të thres dikush këtu, është diçka e madhe. Okej. Okay. Mirë, unë kam disa pyetje. Po. Nëse është qun? Ska problem. Kush mendon që mund tjetë? Kam disa persona. Për shembu? Por në ratë parë është nëna ime. Pastaj motrat. E më vetë edhe mendje në nipi motrës të madhe. Dhe qka këshu? Si ka emri? Kristi. Qfar shoqërie ke patur për para se të ikje? Shoqërin nuk e kam patur shumë të madhe, po njo shumë njerës. Ndo një shoqe? Jo, s'ma merë mendje, s'ma merë. Është shumë kohë gjatë që kam ikur e këshu që... E tani jam i martuar edhe me fëmijës, me... Shiko, ajo nuk ndërhyn në familjen tënde, por të paktën që të të thotë të kam dashur, ti s'mund të ndalosh. Jo, jo, s'ma merë mendje, s'ma merë mendje. Pse? Jam i sigur për atë që. E, sigur? Se atë që doja e mora edhe... A me ndohë se do të shetë që atë që doja e lash atje? Jo, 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 s'ka, s'ka, s'ka me më. Mirë, nëse është dikush kjo që them unë, doja ja për shlule? Për deri sa më ka thirur këtu. A, pra nëse është dikush që do të thotë nuk ta kam shprehur kur, më falë që po e them për para kohë, por thjeshtë të them dje që të kam dashur, dhe do shkoj në punën e vetë. Tja jep lulet? Po, do tja jape. U? Po ti the që i martuar. Nuk do të thot në një gjithë, Dani. Se, unë atë që doja e mora me fëmi, këtë buqetën do të amari, e pasaj, kushtoj që tjetë të shkoj në rrugën e vetë. A, okej. Po, ti mbaj edhe një rejërë, si për e rëfund, dhe pesoj se... Do t'i mbash ti asaj, apo? Jo, jo, ajo luleve. Ajo luleve. Unë thërë se mos do të të mbante ty për e rëfundit e... Jo, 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 jo. Po, në fakt, thot edhe për erën tënde, ka patur një aromë shumë të mirë, ta. Ashtu, e? Je gati ta shosh? Po. Vetëm, apo mund të bëjmë një tjetër? Po. Të mbyllësh sytë, të vinë nga mbrapa, të marrë një qikere, të thot, është e njëjta era, po e këndruar. Si duash ti? O, po, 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 po. Më mirë ta shojmë, se nuk duaj që të kemë armiqësi me bashkëshortet tënde. Po, po, po. Le ta shojmë së bashku. Ajo është. Ajo, ha? Po. Ajo e erës, e aromës. Po, po, ajo është. është dashuria ime e parë. Edhe do mbetet. Dashuria e parë ka qenë? Po, e do mbetet. Fationa? Po. Pra ti nuk ishe asnjë kur i ke 19 vjeç? Jo, po nuk ishe dashuruar me të ndritë. Po, do me thënë kishe, por nuk ishe i dashuruar. Po. Po, më pëlqenë sinceriteti gjithmonë. Sa po futa sherri në shtëpi? Okej.
Fationa, është momenti të japësh mesazhin Visit. E pare punës dua të falenderoj për të gjithë sakrificat që ti bën për mua dhe për fëmijët. Dua të falenderoj që më qëndron gjithmonë pranë. Dua të falenderoj që jem mbështetja dhe suportuesi ti më i madh. Dua të them që unë kam vendosur ta lënj një nga punët, edhe të ndjek ëndrën tonë të përbashkët të vazhdoj shkollën. Ti e di që të dua shumë, ti e di që fëmijët edhe ti jeni arsyeja pse unë jetoj. Edhe ti e di që unë të dua shumë. Për ty e për fëmijët e mi do jem aty gjithmonë. Më bëhet shumë qefi që ke vendosur këtë gjë. Unë të kam thënë shumë herë që të veproje në këtë mënyrë. Edhe më bëhet shumë qefi që morë këtë vendim. Po si ishte ajo puna e luleve, si do t'ja jepi një personi që së minje? E po tani. Sorry. Në regull. Nuk kam koment. E si aroni në shpi pak. Po. E vura pak në pozitë vështirë Visin dhe për edukatë. U detyruar që të vijonte, si më thënë, për të ardhur pas fies, por ashtu siç e tha dhe Visi, kur ka ikur 19 vjeç, të filloi të bëj avokatin mbrojtës. Yes. Okay. Ai e tha shumë bukur dhe vërtet është hera e parë që në këtë studio në 9 vite që bëjmë ka një mesazh për ty, vjen dikush me një tufë me lule, thotë, kushdo qoftë, boll që më ka thritur këtu, unë do t'i jap këtë tufë me lule. Por ja, gjesti ti shpërblet, Zoti e di, sepse a i di të gjitha, kështu që pa diskutim, e kush tjetër mund të meriton dhe më shumë këto lule se sa Fationa jote. E meriton. Urdhëroj dashur. Jam shumë i lumtur për këtë moment. Babin, si e ke? Mirë është. Në këtë moment që u puthe publikisht, thot gjë? Po, nuk ka që të thotë arshi, unë jam e mërtuar. Okej, mirë. Në shkruani, numri telefonit 068-22-00-004 dhe kontaktet e tjera ku ju mund në kontaktoni për të qënë pjesë e ka një mesazh për ty. Publicitet. Faleminderit, shumë faleminderit.